Andaj të ndëruar vëllezër, zvarritja në surën El Bekara, shkuarja me ngadalësi në surën El Bekara garanton apo përgatit kuptimin e surëve të tjera. Andaj e përsërisim këtu prap, nga se sahabët janë përqendruar në mësimin e surës El Bekara. Omer ibn Khattabi, njëri prej atyre i cili numërohet nga hoxhallarë dhe ulemat e sahabeve, i kanë shku 10 vite në mësimin e kësaj sureje. Andaj nuk duhet njeriu mungu dhe me thanë, unë e kum kuptu fejnë. Dhe nga se duhet mi ba dy dalime. Meselet janë dy loje. Dy loje në kuptimin e raportit. Mesele e cila është e prerë në vetë veti dhe mesele e cila ti e ke prerë. Janë dy qështjet ndara. Për shembull, ka njëri cili thotë, kjo mesele është e prerë. Por e prerë të truni i ti, për shembull. Ati do këtë e prerë. Po, te o gjallarë, te djetartë e muslimanve, te sahabët, ka mundësi, ajo ka zgjerim, e ka horizontin më të gjanë, hartën e ka më të gjanë. Andaj, njëri ju kërë lezon Kur'anin, kërë lezon hadithin e pingamberi së sellem, kërë lezon fjallët e djetarve, e shëfë se të prerat e tona, te ata janë më të gjana. Apo, për shembul, në e gjendit e me dhebët, apo, gjdo me dhebë, duke unis nga Hanefit, Ebu Hanifia, pasaj Imam Maliku, Imam Shafi'iu dhe Imam Ahmedi. I gjenë ndjekësit e këtyre medhebeve, veçanërish fanatikët për i tyre, e gjenë sa ata për shembul, konkludimin e hoxës vetë e logarisin të prerë. Pra thonë, kjo prej fezë dhe kjo s'livrit, kjo nuk lëviz, është më stabile që ka egziston. Por mirë, nëse mërë të njëtën mesele, dhe e ndjerë të Shafi'it, për shembull, të Hanefive, e ndjerë të Shafi'it. Na kemi tjetër qasje. E mërë të Shafi'it, e ndjerë të Malikit. A dhënë, jo, gabimin e kam pa, tutit, na e kemi qasjen tonë. Nëse e ndjerë, këtë mëndim të Hanbelit, e shëfë sa ata e kanë edhe shikimin e tëre. Pra, tani janë dy mesele. Prerja e njëriut dhe prerja e meselës me dveti. Ti për shembull, mund është me e prej. Ti e ke prej. Dhe për shembull, thukë, kjo është e qartë për mu. Para është ajo e qartë me dveti, kjo është me muhabet tjetër. Andaj dhe zë pse lexohet Kur'ani? Për ato bërlogjët që kanë ngelin zemër dhe në tru me i largue. Ato mbeturinat, ato nga qoshet, ku ti se shef. Kini pa kur njeri e pastron shpinë, pastron shtëpinë, dhe kujdesi duhet me qenë nga qoshet, nga si ati mledhët, dhe zakonik nuk shihet. Andaj edhe njeriu ka mundësi në aty ku shifët të zemra e ti, e jashtëmja e ti, apo ka pastru, po ka mundësi nga qoshet, ka smundje, ka bërlogje, ka apo viruse. Nëse ato nuk pastrohen, rreziku është ai medal pastaj midis. Apo, nëse ka viruse që tu në gjami, shembul, në objekt, në shtëpi, ka viruse, ka se endet se shkaktojnë smundje, por janë të vogla, endet janë të vogla, por janë në objekt. A ekziston rreziku që dikujt me shkaktu smundje? Po. Ekziston. Edhe pse ka mundësi vanohet për shkak hapsirës të madhe, por me kalimin e kohës, me ambientimin e njerëzve, fillojnë edhe ato qarkullojnë të këta. Andaj për shembull njeriu në zemrën e ti ka mundësi në bazament, nuk ka probleme. Zemra në rregull është në ato themelet e mloja, por ka mundësi smundja ekziston nga qoshi, dhe nga gradualisht njeriu edhe sëmuhet. Andaj vëzër, asë njeri nuk sëmuhet, edhe gripi më i vogël me të kap ka dale. Apo, të kap ka dale. Dhe vërsish nga imuniteti jot, shkon duke, u kecu dhe vjen deri te ma e keqja. Andaj, Kur'ani të ndëruar vëzër, neve ato të prerat, nëse janë të prerat e Zoti, mbesin të prera. Po ato që ka na i kemi prejt pa prejme, Kur'ani neve na mëson se prit. Ka dalë. Sigur që do ta shohim sot e kemi tek